Nostro poeta. Mirë se erdhi. Mirë se të gjeta. Me shëndet. Mirë se erdhi. Mirë se gjeta. Mirë se gjeta. Erdhëm këtu e u vunë një cikë versu Cerceti Chiana. Cioè avere un paese pulito, ordinato, fa piacere a tutti. Signor Presidente Begaj. Këtu gjithçka flet për një lidhje të përjetshme, një lidhje të përjetshme që bashkon në mënyrë të pandashme Shqipërinë me Italinë, dy kombe që kanë rrënjë të përbashkëta, ideale të përbashkëta dhe një histori të gjatë, një histori të gjatë dashurie, miqësie dhe vëllazërie. Dhe mos harroni që çdo herë një fëmijë dëgjon një fjalë arbërisht. Çdo herë që një gjysh apo gjyshe i rrëfen në gjuhën arbëreshe fëmijëve ngjarje, ringjallet tek ta diçka shumë e çmuar. Kështu që arbërishtja do të rifillojë të jetojë dhe të ringjallet. Ju jeni rrënjët, ndërsa fëmijët, nipërit tuaj janë filizat, filizat e së ardhmes, së Kalabrisë, të Shqipërisë, të Italisë. Se e ka të bini zemrit e një katër. Se këtu gjaku shprish. Jam prifti i këtij katundi, do t'ju flas pak arbëresh, gjuha e etërve tanë. Faleminderit shumë për poezinë kaq të bukur, edhe për trëndafilin. Qui dentro c'è di più. Si. Më bën të mendoj se gjuha jonë, gjuha arbëreshe, gjuha shqipe, ka rojtarët e vet këtu në Kalabri. Ishte poeti i madh Zef Serembe, i cili arriti të transformonte dhimbjen e mërgimit me dashurinë për atdheun me vargjet aq të bukura që janë të përjetshme. Ishte heroi Terec Toçi, që figurë e shkëlqyer e angazhimit civil dhe politik, një pioner i idesë së një Shqipërie moderne, një Shqipërie demokratike dhe të lirë. Këto shembuj dëshmojnë se ju jeni më shumë se sa një komunitet. Këto dëshmojnë se ju jeni më shumë se sa një qytet. Është një zë kujtese, një zë drite, një zë shprese. Të nxisim dhe të promovojmë projekte të cilat rrisin shkëmbimet midis studentëve, midis artistëve të rinj, që inkurajojnë bizneset, bizneset shqiptare dhe ato italiane, të ndërtojnë partneritete të besueshme, partneritete në sektor të turizmit, në sektor të agrikulturës, në sektor të artizanatit, se vetëm kështu marrëdhëniet tona do të forcohen. Besoj ke forca e kësaj miqësie, besoj ke forca e kësaj vëllazërie, besoj ke këta tre flamur që janë mbas nesh, flamuri shqiptar, flamuri italian dhe flamuri i Bashkimit Evropian, që së bashku jemi më të fortë dhe do të bashkë ekzistojmë përjetë. Shumë faleminderit. Io non sono per questo, io sono per... Che voi qui di più grandi cittadini l'avete già fatto. Histori. Ogni incontro che faccio nei comuni.